Ditëve të fundit në kryeqytet, policia në Shënjestër ka shofer të cilët veturat po i parkojnë vende pa vend. Të premten në disa lagje të Prishtinës, policia gjobiti disa prej këtyre kundërvajtësve. Vetëm për 2 javë në rajonin e Prishtinës për këto shkelje të ligjit u shqiptuan mbi 1000 gjoba. Ndërkaq për kundërvajtje tjera janë mbi 5000 dënime. Që nga 1 janari 2026 deri me 15 janar nga njësitë të drejtorisë së policisë së kryeqytetit janë shqiptuar 5247 gjoba. Gjobat janë shqiptuar për kundërvajtje të ndryshme siç janë tejkalimi kolonës automjeteve, mos respektimi përparësisë së këmbësorëve, drejtimi automjetit pa patent shofer, përdorimi telefonit gjatë drejtimit të automjetit dhe kundërvajtje të tjera. Por eksperti i komunikacionit Nol Dedaj shqiptimin e masave ndëshkuese nuk e sheh si alternativë të vetme. Ndëshkimi është njëri prej alternativave për sigurinë komunikacionin rrugor, por alternativa tjetër që është shumë më mirë se sa dënimit ose ndëshkimet është metoda edukative e cila duhet më marrë. Edhe pse numri kaq i madh është i ndëshkimeve, prapë numri i aksidenteve nuk ka të zbrit veç sa të rrit. Që të ketë më shumë rregull në trafik e të mos krijohet llovi për shkak të parkingjeve të parregullta, Dedaj thotë se kryetari i komunës duhet të ketë një strategji. Kryetari i komunës duhet më marrë pak më shumë sa i përket sistemimit të automjeteve, që do të vinë edhe prej jashtë edhe brenda sa i përket sistemit të parkingeve të automjeteve brenda qytetit. Parkingjet publiko-private në kryeqytet janë të ndara me zona ku për 1 orë mund të paguhet 50 cent ose 1 euro. Ndërsa parkingjet private hyrjen e kanë 2 euro, pastaj për çdo orë më shumë paguhet nga 1 euro.